Maskaralloku i qeverisë shqiptare në kurriz të qytetarëve nuk pas ka fund dhe në këtë moment pandemie koronavirusi. Edi Rama ka gjetur antivirusin për të shpëtuar njerëzit. Ata janë oligarkët klientë të tij që me paratë që marrin nga arka e shtetit shqiptar dhe në këtë moment tragjik po mbrojnë vendin nga epidemia masive. Vetëm Edi Rama mund ta çojë në përmend dhe ta artikulojë një maskarallëk të tillë. Ndërkohë që shqiptarët shtrëngojnë rripin e janë ngujuar nga kjo epidemi, kjo qeveri nuk heq dorë nga dorovitja e njerëzve të saj të oborrit, në vend që këto para t'i çojë për mjete mbrojtëse për mjekët apo për shtresat të nevojë që të mbajnë shpirtin gjallë së paku. Pasi foli mbrëm dhe mbrojti në mënyrë të denjë miliona euro të dhëna për oligarkët klientë të tij përmes koncesioneve me PPP, kryeministri ka nxjerrë sot në mbrojtje të tyre tigrin Arben Ahmetaj. Për hir të së vërtetës, ish-ministri i financave është bashkarkitekt i skemës së shpërdorimit të parave përmes koncesioneve me PPP, duke zhvendosur nga ky post ish-ministrin Shkëlqim Cani, i cili nuk hante pyk në këtë drejtim. Kështu deklarojnë mes tyre në obor. Kështu, ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj, ndërsa tani është në detyrë për administrimin e situatës me koronavirusin, e ka quajtur si më të vështirën në 30 vite demokraci. Tigri është përgjigjur opozitës se s'mund të anulohen koncesionet, pasi ofrojnë shërbime jetike për qytetarët që shërbejnë për frenimin e koronavirusit. Ai thotë se tashmë Shqipëria po përballet me dy armiq, koronavirusin dhe rënien ekonomike, ndërkohë që kjo e dyta, nëse nuk ndalet e para, mund ta groposë ekonominë e vendit. Ta anulojmë dializën, çdo të ndodh me ata që i duhet, po plerat, po rrugët, po sterilizimi, mos bini prej e kurthit të politikës së ulët të koncesionit me atë logjikën e politikës së ulët, ku koncesionet janë para oligarkësh, janë shërbime qytetarësh. Po ai që operohet nuk është në luftë me jetën, si ai që infektohet, si ai që operohet. Po populli i Dibrës nuk është në luftë me të kaluarën që sot do urbanizim, që do që e kaluara mos kthehet në të ardhme. Kryeministrit i takon të balancojë luftrat, duhet të jetë shumë e kujdesshme dhe solidarizuese. Janë prekur koncesionet, laboratori gjysmë për gjysmë, check-upi, dy rrugë që s'janë filluar që është Balltren Milote Orikum Dukat. Janë prekur 3 koncesionet e mbetjeve. Çfarë doni t'ju vin plerat? Nga plerat tek ambienti është një proces i ndyrë që infekton popullatën. Janë prekur koncesionet. Koncesionet ofrojnë shërbime jetike dhe që frenojnë koronavirusin. Vorbulla që kanë ngritur oligarkët, paketa shkon drejt për drejt tek qytetarët dhe biznesin e vogël. Nuk do rrit të boloris qytetarët me çfarë tha opozita. Kur t'i afrohemi planit B, do flasim sërish. Edhe kryeministri siç ndjek paketën dhe ka formatuar në detaje. Do zoti i madh nuk vi në planin B, do zoti ja dali me këto instrumenta në përgjegjshmëri dhe institucionale dhe të frenojmë koronavirusin dhe rënien ekonomike. Kur filloi diskutimi para disa javësh, dikush e mori me shaka. Nuk është shaka, është realisht ekstrem. Prandaj ato masa drastike janë të domosdoshme që të frenojnë armikun e parë, që armiku i dytë mos na gropoz edhe me shpejtësi madje. Un kam eksperiencën modeste, nuk e kam parë ndonjëherë situatën kaq të vështirë ekonomike në 30 vite. Kam përjetuar 97-ën, 92-shin, kam qenë asistent i ministrit të financave. Dy armiq përballë janë gati të kolapsojnë shtetin, deklaron Ahmetaj. Pra, Rama përmes Tigrit deklaron se nuk do të preket rrok gjoka, as Çim Fusha, as Klodian Zoto i plerave, as ish baristi i Beratit që nga ish gomisteria ngriti një biznes për të arritur deri tek marrja e koncesionit 80 milionë euro të hemodializës, por nuk do të preket as emigranti Ili Rapaj, një biznesmen i vogël shqiptar nga Perugia, pronari një agjencie ndërmjetësimi e një kompanie ndërtimi, i cili fitoi tenderim me vlerën $100 milion të Ministrisë së Shëndetësisë për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale e sallave të operacionit. Ky vend vërtet ka nevojë urgjente për një punim të thellë, ka nevojë për një super SPAK. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.